ndërsa kryeministri në bankë të qëndrim në këtë rast, në rastin e Çezit, një vit më parë, tani u zotua që askush nuk mund të trajtojë qytetarët shqiptar si qenje të dorës dytë. Po si trajtoi qytetarët shqiptar kryeministri kur negocioi me Çezin? Kompania Çez i detyroi shtetit shqiptar 600 milion euro. Detyrime të njohura nga vet kompania Çez, 600 milion euro. Por kryeministri nuk shkoi drejt arbitrazhit, qëndrimi që u mbajt nga ish qeveria kaluar, por e mbylli në mënyrë jo transparente, duke paguar 90 milion euro ekstra dhe faljen e 600 milion eurove. Cilit interes i shërbeu kryeministri në rastin e negociatave me kompaninë Çez? Pse ky ndryshim i madh ndërmjet mënyrës si po qaset çështja e bankers dhe mënyra si po qas si u qas dhe si trajtoi Çezin? A është vënë lëvizje kryeministri në rastin e Çezit nga interesi kombëtar shqiptar, nga interesi qytetarëve, kur fali 600 milion euro, apo nga interesi tjetër që ka vënë lëvizje kryeministrin? Ai zell që duhet ishte shfaqur ndaj Çezit, kryeministri e shfaqi ndaj qytetarëve shqiptar dhe sipërmarrësve. Qëndrimi i opozitës është i qartë. Ne jemi për uljen e çmimit energjisë për qytetarët, ne jemi për uljen e çmimit energjisë për sipërmarrësit. E kemi treguar dje në qeveri, e kemi sot premtim, do e zbatojmë nesër kur të vimë në qeveri. Të gjithë qytetarët shqiptar, shtresa nevoja apo sipërmarrës duhet ta dinë që me të djathtë shqiptarët do kenë çmime më të ulura të energjisë elektrike. Unë mbështes plotësisht amandamentin që ka sjell gruaj parlamentari i Partisë Demokratike. Dy vite që shkuan me këtë qeverisje janë vitet e dështimeve më të mëdha në të gjitha fushat, por njëra për i cilin është më prekshme për qytetarët është fusha energjetike. Kjo dram që zhvillohet dhe shtrimi energjisë në një mjet terrori ndaj qytetarëve shqiptar ka në bazë dhe në origjinë vetëm korrupsionin. Aferën korruptive midis Edi Ramës dhe korporatës çeke të Çez, e cila erdhi në Shqipëri, falimentoi në Shqipëri dhe u përzu nga Shqipëria në përputhje me të gjithë rregullat ndërkombëtare pas falimentimit. Duhet theksoj këtu se këta zotëri, për interesat caktuara të Edi Ramës, bën një marrëveshje të fshehtë në kurriz të çdo qytetari shqiptar. Ndërkohë që qeveria e Partisë Demokratike dhe në atë kohë dhe LSI-s bëri të gjithë dokumentat për të fituar arbitrazhin mbasi si pas auditit më serios ndërkombëtar. Çez kishte pranuar vetë detyrimin 620 milion euro në tatimet, në doganat, në kesh dhe në OST-n. Ishin detyrimet të kësaj kompanie. Dhe në kohë që po ecim drejt arbitrazhit ndërkombëtar, Edi Rama të rriqet, shkelmon interesat e qytetarëve shqiptar dhe i dhuron Çezit jo vetëm 620 milion dollar detyrime që kishte ndaj Shqipërisë, i dhuron dhe 100 milion të tjera para xhepi me cilin me siguri i ndau me Çezin. Sigurisht pas kësaj filloi fushata e papar e përdorimit të energjisë si mjet dhunë dhe terrori, fushat në cilin zgjedhës dhe votues tuaj
varen vetën në shtëpitë e tyre, në qelitë e burgjeve. Fëmijë 5 vjeç njohen për herë të parë terrorin policor në komisariatet e çunave të krimit, të cilët nënguronin të shoqëronin dhe fëmijën 5 vjeç duke shkel çdo normë kombëtare dhe nërkombëtare.